Bash, baba i vetë që shka kjo qakunora sot, për borgje e ka varë vetën me shpis, e din, ko shqitë e ti, e din Kosovë. E din, shumë mirë njerëzit, se nuk flasë kot, well said, thot, që ku i ke, e din shumë mirë njerëzit, ka spionu ushtar të UÇK-s, që e hiqet si kur ushtar i fort i UÇK-s, traftar, nuk hynë Kosovë, edhe po hynë kështu tinzash, se nuk ka të drejtë me hynë Kosovë, nga shumë njerëz që ja kanë shumë qefin, ky është Sami Dubaj. Munohet mu kap me mu, ma tjetën, s'do me la njerëzit punë vetë, kam hyu në live kot për qef, o kusha ky ta hell poshtë. Tja qoj një eskort këti, ta fusë në burg. Hyni Viktori, para 6 mujve, u shame te, mërna mujt, Viktori në burg. Që gjithi, mërna mujt, në burg ku, në burg si arroje. Kjo është Sami Dubaj. Shkojnë sa një gangster, sa një tjetër, nga Shkodra në jug e në Kosovë, e ju lepihet, gjithë gangsterave Shqipëris, ku të mundet shkojnë ju lepihet, cili po më del zot, cili po më rrun, se nuk ashtë i zoti me del zot vete, me kanë burë vetë, me thonë, orë, si kam kuj gja bësh, jam burë i mirë, jam ba mirës, edhe del në rrugë, si del Arber Hajdari, për shamu, që është pa mirës, ban qa ka me bap, del mes bulevardit Tiranë, se e zveto ma i në kam. Se kam thot kuj bësh. Kë, shkon në ju lepin me neren gjithë gangsterave Shqipnisët Kosovë, cili po e runë. Pse? Se ke borgje me pagu. Kjo është e. Le bëj një pyetje me analistë, nuk bëj asnjë lloj pyetje sot, nuk bëj asnjë gjë, nuk asnjë lloj pyetje, ju lutem lëni qet. Pse e ka që stresu me ty, nuk e kuptoj. Po ka qenë një javë shumë e stresuar faktikisht dhe shpare dhe unë stresova shumë dhe dola jashtë tomave njerëzore. U bëra shumë vulgare dhe shumë agresive. E kam digjeneruar në live-in tim, sepse ashtu e përmendi emrin tim ai dhe unë nuk e llogaris fare se kush është ai. I tash bujëm live, qose keni gjë për mua, hajde. Po kalova jashtë kontrollit. Po ai përmend, ai çdo njeri që e shef me mu, ose që nuk ashtë i blem të ai këtë pun ka. Nuk e ka vetëm me ty, ai ka me gjithë kush nuk ashtë në krahun e ti, nuk e vështi e para. A kupton, janë me rrallë të gjithë. Jo, unë e deklaroj të në live, asë nuk ma një fare se që ta shpavën, nuk e llogaris fare ato dhe njeri se kush është fare. Mund të ketë miliarda dhe miliona, milionar tjetë, për mua nuk ekziston ai birobi. Qose do respekti e dhurohet, është diçka reciproke, apo jo Gjil? Po. Kaq. Ska lidhje respektit, ai nuk ka njeri për respekt. Ai është një njeri me zemër të poshtër, se njeriu si lind, ashtu vdes. Ai ashtu ka lind, bes prem, ka prejnë bes gjithë shoqërinë e vetë, zemër keq, shpirt keq, sot shohet të bëj bamirësi, bëj këtë bëj atë, ai s'bën bamirësi, se ai çfarë do si të bëjnë, ka të paktën 2 fish mrapa fitimin. Edhe bën sikur bën bamirësi, në bamirësi kena bën natë që kena hy me dur të pastra, me shpirt pastë, më shumë me ndihmu njerëzit, e jo ai që bën. Ai këto intriga, shkon në lidhet, bën kështu lloj lidhjesh, kështu lloj këto gjëra i bën njerëz që s'kan pikë shpirtit. Unë s'du më zgjatë ma për te, është du me i tregu se me mu s'kemi e dalë. Kaq, me mu s'kemi e dalë. Ke hy, ke ba shumë, ke ba gjana që s'bahen, ke lujt me shnedin e njerëzve, ke lujt me trunin e femrave. Ta thash edhe herë, një femër se ka trunin e mashkullit, është pak ka trunja, pak ma... është më delikate. Ma delikate, bravo, se s'po di edhe me folë. Pra ti ke lujt me trunin e atyne vajzave, ke lujt nështë edhe me jetën e tyne, vetëm si e si me mba keq mu. Po s'ja ke dalë, edhe s'ke për t'ja dalë. Edhe
ta tham prap që shko, futju mes shalve, cili do lloj gangster që dushti, mu nuk ke për me mba mu tërhek ma. Edhe i baj edhe pak thirrje, cili do gangster që t'jen me ty, mos mi bin telefonit mu për te. A dini këto. Mos mi bjerë telefonin se nuk mi intereson kush do që t'jen. Dhe me thonë, të kthej mrapa. Respekt maksimal për të gjithë që janë gangsterat fort, se me kënë gangster nuk është ku në ligjit, me bo dame është ku në ligjit. Respekt për të gjithë, po mos mi bini telefonit për te. Në qofë se nuk jeni bashkë familja ati. Mos merrni mu në telefon me më thonë jam shoku i filanit, unë e ruj, unë e mbroj, se ke për të marrë përgjigje shumë të keqe nga unë. Kush do kjosh? Unë nuk kam gja me te, unë nuk e përnjek, asi gja, po më njëllën dhe t'ja kthej, edhe nuk do t'a lej kur me i ba dam njerëzve që ka nisë me ba mu dhe sa tjerve jo banaj damin. Me hy me e njek, atë plak nuk kam me e njek. Që është ta ka me marrë dita i dit, ma shumë se ja 2 shputa nuk ke me marrë prej me jetë. Shka dëna në ca, baj lesh për 2 shputa, nuk bajnë burg shumë. A kupton? E i të dyja, nartë nëherë në i ditë, unë e ti mu pa, kemi i marrë prej me jetë. Ma shumë ja, rrej qetë. Ke baj intriga shumë të qeja, ke desht me fut i bab, u kam 4 fëmijë më shok. Ke desht me Milan 4 fëmijë në rrugë, unë të mënu me një mu njerëzit. Çfarë palatë që t'je. Kam 20 vjetë në Amerikë në punë hallet mija, ti dhe më ardhë nga TikToku, me më fik mu. Nuk do ketë as i gangster, as i shoktanin që mundet me mba mu telefon. Po ta garantoj to. Nese, kjo ishte e gjitha, kjo është Sami Dubaj. Sami Dubaj është e implikum drejt për drejt me këto vajzat. Unë do e myllës do më marrë mamet e, unë e di se nesët apo delaj se e la pa qenë, e s'din qaflet. I duket si kur mrohet, edhe e fut vedin ma në pos. Kjo është e gjithë intriga kësa historiet, sa ka pas, a i ka thënë aty në vajzave, di qa po, ja o fali ato lek go fondit, janë t'juja, e ju jap ma shumë. Se a i për famë, kur thot kam hedh 10 milion euro, që i kushtojnë ati 500.000 euro për famë. Se a i ka hedh 10 milion euro për famë, si mas ati, që janë edhe 500.000 euro, se nëse gjo, për te. Që e ka bërë gjithë këtë intrigë, i lumët, dera ty ku ka es, pas si ka es deri në fund, edhe më vjen keq për ty jo shok. Shka aty, merë atë tasin që e ke me hapa, pika 7-8 për i herë, se nuk e di e thu kanë me të bëhe. Edhe si ta kam thënë ma parë, ko gjeni doktor tjetër, se doktori New Yorkut nuk të pajnon ma. Ta i përket aty në vajzave, po flasë edhe herë për herë të fundit për ta, unë një kisha ba thirrje, dilni, thonit vërtetën, unë ju fali prap, të thash, jeni femna, edhe ju fali. Jo baj halal se kam problem. Ju fali se jeni femna. Ke dali ke thonë Aleksit, pse s'na fut Eli në burg, pra me që ashtu. Unë nuk du me ju fut në burg, se ju kisha fut. Edhe nuk jam djallë që kam fut në herë kënë burg një temë, as kam pa dit kënë, as kam denancu kënë kur një temë, nuk kam si mi o bo as ju. Por ju themi tu, se e di se jeni të më pa, se edhe mram keni pa. E di se jeni të më pa, unë ju fali, e jeni të faluna prej meje, se nuk ju për njeka si ju vim rapa, po goje nuk mundi më mamil, dil e thojnit vërtetat, mos shpifni ma, se kam prap, e pati në gjëzimin sonde, unë kam prap. Kam prap. Me besoni që kam prap.
E nuk du me ju përmen ma, nuk du mu marrë ma me ju, nuk du me dit ma për ju. Po të paktën dil edhe thuni të vërtetën. Kaq. Edhe vazhdojnë jetën tuj, nuk ju përmen kush ma. Kur? Largojuni ati plakut se po ju mërë në qafë. Po ju thot e li këto. Po ju mërë në pikë qafë. Si një vajzë të reja, gjithë gjatë tyne. Mos u talni me ftyre në vajzë, se vajza ka qenë e smurë. Nuk është se nuk ka qenë e smurë. Ka qenë e smurë, vla, vajza. Ka vujt, ka kalu vujtje, i ka pas këto gjana. Mos ja dzerni fotot e gjanat se është gjinaf. Kaq. Sot nuk është e smurë, inshallah si kthehet ma kur, po mund t'i kthehet. Edhe hiqni ato meme të këqia se nuk janë të bukra. Kaq. Ti Geralda, kemi folë sot pak në telefon bashk, te kam lanë kohë, po t'jap kohë prapë. Se më the, po më prish imazhin. Të tham të drejtën, imazhin i mundu me ma prishti mu, se thash, mos ik, me më lënë mu në këtë hale, se ti më ke pru këtu, ti mi ke sja këta rëbë. Mori valigjet, ike, më thaj nuk duhet merre ma kur me këtë punë, okej. Po ti që del edhe kërkon nim nga Eli, nga Aleksi, nga populli shqiptar, për shoqen tane, ti nuk mund t'i iksh ashtu. Se do mos do unë do dal do flaskeq për ty. Pse ike, do mos do unë do menoj që ti pas ke gisht në këtë punë. Kështu që të qofë se ti nuk ke gisht, përgjigju që kena folë bashkë, se ta thash edhe ma herët, nuk ti nxjerr në TikTok, se e dilla atë pjesën, që fëtë jo, po si kam askuj ma besim. E dilla atë pjesën, nuk jemi shkru për me nxjerr në TikTok, se ti ishte puna me nxjerr mesazhet tuaja në TikTok, i kam që ditën e parë që më ke kontaktu, deri më sot, edhe nuk ta kam nxjerr asnjë. Po unë du ditë vërtetën, edhe unë jam 99.9% që ti e ditë vërtetën. Edhe je largu. Nga je largu nuk e di, a ke presion, a ke kërcenime, a ke varet. Çdo gjë, për atë unë e moj veten nuk flas shumë për ty. Jam si i thojnë si në lunder për ty, duke u tunë, duke ditësh, a është, as është, a është, as është. Kështu më ke lanë, ti që më ke fut në këtë valle. Nuk kam thënë për ty eskort, që ta di shti dhe familja jote, nuk jam mundu me tull ty, nuk kam thënë se nuk njof sa ashtu, unë kam pas që je blogere, aq di unë për ty, me gjithse fjallët e njerëzve janë gjithsesi. Nuk ka kenë ndrejtimin tënë ajo fjalla eskort. Drejtimi fjalla eskort ka kenë eskortat e Semit, to eskortat e Arabis, dhe më thonë nuk ka pas lidhe me ty hiq, po të përgjigjem këtu live prej ankesave që më ke ba në telefon. Nuk kam gja as me ty, as me familjen tane, po ti më ke fut mu në këtë valle, a ti duhet t'i dalsh për Zot. Me të keqe me të mirë, duhet hysh, duhet t'i dalsh për Zot. Duhet të dalsh të thush gjanat e vërteta. Duhet të dalsh të thush kur unë edhe ti pranë verën e moshim për krash, e vëm karrocë e çojmë spital. Edhe mas 2 ditëve shohim tu ka 2 valigje prej herë. Pra, ta duhet të dalsh ti me i thanë. Ose unë do këthohem nësh, se s'kam rrugë tjetër, se s'po më jep ti rrugë tjetër. Pra, ti duhet me dalë me i të regu gjana si që janë kenë. Edhe unë s'kam gja me ty. Për nyshe, unë do të luftoj që ti me më të regu të vërtetën. Nuk të thash edhe herë, qa flasin memet, mos i shiko memet shumë, e qa flasin Viktori e këta si nuk të njofin fare. Unë të njof personalisht, se paktën kemi nejt 3 ditë, kemi hyje dalë në spital me ga 10 orë bashkë,
edhe të njoh personalisht, unë nuk kam nej fjalë të keqe, nuk mje duk mu eskort. Në më thonë, për mu ishe një person që kishe qef me shëtit botën, janën tjetën, blogere, bali, këtë atë, jetën tane, për mu nuk mje duk një njëri i atil, por mu tim në detyrohesh me japsh të gjitha përgjigjet, se ti më ke fut në këtë vallë, ti e din shumë mirë kujt i ke shkru, për mu ti më ke shkru edhe në TikTok, të regoje vetën, edhe këtë edhe atë edhe gjitha. Të sot ti thu, jo, po unë jam të hek, s'du të kemë ma punë me këtë punë, është kollaj me e thonë atë gja, po na kemi tonë këto ditë që s'po na zëngjumi me këtë punë, se edhe unë kishë që dash të ashim e myllë mës me folë kur ma. Ke detyrim në ardë, me isë që ka ba. E ka ba gjithë intrigën që në fillim, si me Aleksin, si doli aty, jo e bleva Aleksin, jo këtë, jo aty, ta në dhojtë intrigave që ka kjo botë, ma. Ore, po ti unë po ta thamë të publikisht, ti nuk ke pik shansi ti, as me ato gangstera tu i që ke thonë ti, as me njeri ti nuk ke pik shansi me shkel ka ma jote në New York, pa përbal me mu. Ore, po ta thamë të publikisht në ty, ti nuk ke pik shansi të ore, po erdhe me eskorta, ti nuk ke shans. Me arti në New York mu përbal me mu. Me të pa unë ty, me këtë dhoj intrigët që ke ba. O plak legend si ke 10 vjetë pa fmitë të tuj. O plak legend si gilan gratë rrugave, ke të zdin as kuj ke fmitë të tuj. O plak legend ta ka varë baba jetë vetën minti zdomës për borgjët që keni pas, o legend. O legend. Ke të falë edhe prej Glogjanit, o legend. E ditë shumë mirë se s'pa e përmeni emrin për momente. A din si të njohin ty njerëzit, o Palacho. O Palacho. Ti dele dënë famë to e o Palacho, baba jetë ka varë vetin mes dhomës, gjumit për borgje, o mut. O Palacho, moshku. E qo është më ba mu intriga me më fut mu më bërë i natë. Qa kishe ba, më kishe fut i natë. Qa më kishe ba? Për kërcenim, as një natë nuk është 4 orë, 5 orë. Dhe me kërcenim, që s'ka pas kërcenim askon. Funi. Këto vajzat, shkurt e shqip, në qofë sa jo Geralda nuk është, aja dalin t'i dalin zot vetës, për mu, këto vajzat janë t'infiltrume prej Samit, janë eskortat e këti, që i përdor kë me lekun e vetë, sepse për ndryshe nuk ka si me dalë Sami nga hiqi. Nga hiqi, unë do ta një moja të vajzën, kur të këthejnë lekt. Lekt janë këthy, nuk janë këthy njerëzët, për lekt janë bloku, janë duke u këthy. Shu që para pritën tane, nuk të ecë, nuk të shkon. A më të bëj një pyetje? Yes. Atëherë,